Gjatë qëndrimit në Mësi, trupi teatrali i teatrit Migeni nga Shkodra bën një vizit muzeut etnografik të Malsisë në Lekaj. Aty ku edhe pse në një situatë të vështirë dhe jo në qendje siç e meriton vendi për ruajtjen e trashëgimisë dhe mënyra që do të prezantoheshin ato, vizitat janë të shumta dhe shtjefeni vezaj së bashku me bashortën Gjysten, edhe pse në moshë të thyer mirpresin mysafiret në atë shtëpi ku po kalojnë ditët e pleqërisë, të stëmbushur me vegla nga periudhat të ndryshme të jetës melsore. Në bisedën që zhvillua me disa nga aktorët që ishin prezent, diskutuam mbi përshtypjet dhe nevojën e menaxhimit institucional që këto vlera të ruhan dhe prezentohen nga brezi në brez dhe të jetë në tërheqje për turistët. Një ky është libri jem. Unë jam shkrimtari letërsisë për fëmijë, ky është libri 14. Edhe me që ra rasti, ka edhe një veçori sot, një gëzim. Unë sot kam dashninjen dhe bëj 68 vjeç. Urime, edhe me shumë knaqësi, që është jetë gjatë bashkë, kjo është e jemi, kjo është e jemi, kjo është e jemi me shumë knaqësi, kjo do të me shumë knaqësi, me kujdes në muzeun etnografik, këtu ku është, kjo është, kjo është, kjo është tapia jeme, kam një bibliotekë shumë, pa, shumë e pash edhe me nëziti, shumë kështë e marrë, në disa gjumë botënore e kam. Realisht, ardhja ime ka një motiv tjetër. Teatri Migeni ka vënë një pjesë për kukulla që quhet Kush e Hengri Mjaltin. Pra është pjesë e shkruar nga unë dhe kemi ardhur ta çfaqim për fëmijët tuzian. Dhe deri tani dham çfaqjen e parë, pas ditë do kemi çfaqjen e dytë dhe pas ardhjen e fëmijëve që ishin një magji e vërtet për të ndjekur atë motiv apo fabul prallë që të jepet në përmjet interpretimit të aktorve të shjuar të teatrit Migeni. Dhe në këtë orar, pata shumë dëshirë të vizitoj edhe galerinë e Muzeut Etnografik të Malsisë Madhe, sepse kam dëgjuar për te dhe tashti kam dëshirë të jem edhe unë, mund të them jo vetëm vizitor, po të mes edhe unë si pjesë e historisë se këti muzeu që dikur në një moshë caktuar e kam vizituar. Realisht me befasoj. Me befasoj historia, pasuria, e cila ishte në shumë shtresa historike të nërtuara me kam ngulljen dhe sakrificën e Shtefnit, zëtni Shtefnit, që për mu kërkon nërimin edhe respektin e shumë brezave. Dhe do të thoshe që mas e ka ardhë koha për t'i sjellë sytë, për të pasur një projekt të ri për ta ma gjallë. Pse e them këte? Arsyeja është shumë e thjeshtë. Në qovë se një ditë brezat do të lërgohen, do vinë brezat të tjerë, Malsia jeton pikrisht të kjo galeri. Pra këtu historia fletë në përmjet objekteve, mjetëve, fotografive, certifikatave dhe tjera tjerat. Dhe ky element përjetësit sjell edhe përjetësin e këti njeriut që punon në heshtje, që punon lavdi plot, për qëfar që vendlindin e ti e më gjërë ta përjetësoj në një muzej. Dhe muzeu është kujtesa një popullit. Në qofë se themi që dikush jeton, do të thotë që ai ka muzej. Në të kundërt, ai nuk jeton në qofë se s'ka muzej. Do të di edhe diçka tjetër, pasi që besoj se shumë nga ata të cilët janë duke ju ndjekur, ju njohin si autor, si shkrimtar, gjithashtu edhe ndoshta edhe si gazetar, por duhet të di të ndalem tek pjesa si studiues. Si mendoni se do ishte më së miri që të menaxhohet pikrisht ky muze? Shohim që ka detaje të shumta, por ndoshta edhe për shkrimi i tyre, apo si shihni se do të ishte më mirë? Në radhë të parë, unë mendoj që autoritetet përkatëse, ato që duhet të kenë vëmendjen, sikur s'kan fare vëmendjen dhe e kanë lanë paksa në vobeqësin, dhe ky del nga dal është i lagështitur, është jashtë kushteve teknike. Kërkohet një projekt, kërkohet një investim dhe i gjithë materiali
baze mental që ka për brenda të gjitha të pavione, mi kriterë shkencore, pra janë historian, janë arkitekt, duhen ndarë dhe duhet plotësuar dhe dokumentacioni për kac në lidhje me elementet që shfaqen aty dhe duhet ketë hijeshin, si që ka hijeshin, malësia, me autoritetin e saj historik dhe sot aktual, dhe pikish kjo pjesë e historisë e akumulume dhe e shtampume dhe përjetësume në këte muze, duhet ta ketë të meritushme. Dhe unë menoj, bëj apel që ti kthejnë sytë pikish nga puna e studiusit të mrekullueshmit Shtefini Vezaj, që të ketë jo për Shtefni. Shtefni tani ka mbetë si simbolik, po për hir të asaj që ka kontribuar në vite dhe ka përbledhur në këtë shtëpis, të jetë e vizitueshme, të jetë dhe ciceroni përkatës, dhe për këtë arsye, ajo duhet të flasë brezave, por kur? Ajo dhe sot ju flet, por është problemi që të ketë një arkitekturë moderne, sepse koha e kërkon, dhe malësia vetë e kërkon. Shihni të nevojshme, ndoshta të kyçur ose të angazhuar paksa më shumë edhe shtetin shqiptar, pasi që bëhet fjalë për një pakic shqiptare pikrisht, këtë që të kontribuhet që të ruhen pra kultura, tradita, ajo çfarë flet në fakt ky muze. A më doret në një pyetje që unë realisht e kam shumë shqetësim. Realisht, sipas mendimit tim, nuk kemi ura kulturore ndërmjet trevave shqiptarëse. Kështu po ndodh për letërsinë edhe me Kosovën, por kështu ndodh edhe me Tuzin, me pjesët shqiptare. Duhet të njihen dhe të forcohen dhe njëkohësisht të kenë zhvillim urat kulturore, sepse elementi i integrimit të shqiptarëve nuk ka se si mund të jetë ndryshe, pikërisht vetëm nëpërmjet këtyre urave. Dhe unë shumë do të dëshiroja që përsëri të kishin vëmendje, sepse në finale, aty ku flitet Shqip, ne shihemi me sy njëri tjetrin, i kemi zakonet e njëjta, i kemi ëndrat e njëjta, për këtë arsye i kemi Shqip, dhe le ta buçasim fort zërin Shqip. Dhe kjo bëhet kur të kemi marrëdhënie dhe ura kulturore që duhet të vinë çdo ditë e të forcohen, që të ecim të sigurt drejt Evropës. Në qoftë se ne nuk do të kishim ardhur këtu, do të na vinte keq. Për faktin e vetëm, sepse unë e kam pas mik me kohë, Shtefnin, dhe ne kena bisedu edhe unë e kam pas shpesh edhe në për foto, në Facebook, ku janë paraqit pamjet të muzeut, dhe ishte kënaqësi sot që e pash, është një mrekulli vete. Është një mrekulli që nuk mund ta bëj çdo njeri, sepse nuk është e lehtë për të bërë diçka të tillë, për të grumbulluar kaq shumë gjëra në një vend. Dhe këto ti kesh në një shtëpi. Në një shtëpi ku ti shef edhe dy shtretën që janë në një dhomë dhe rreth e qarq ke hekura, ke gjithçka tjetër dhe këta njerëz flenë aty. Pra, flenë brenda kësaj kujtese kombëtare. Dhe kjo është vërtet një gjë e bukur. Është e bukur sepse dikush do ta kujtoj, do ta vënë pa. Por a mjafton vetëm kaq? A mjafton vetëm vënja në pa? E po grumullimi gjithë këtyre materialeve, mendoj që duhet të jetë një dorë më e fuqishme, pra dikush tjetër, i cili ta ndihmoj edhe të gjithë këto materiale të jenë të sistemuara në një vend ku vërtet mund të quhet një muzej vërtet. Një muzej vërtet ku të gjithë vinë ta shohin dhe të marrin emrin pikrisht të personit i cili e ka sot në shtëpinë vet. Ky është mendimi im, ndoshta unë kam gabim, por unë mendoj që kështu është më e drejta dhe kjo është më e mira. Dhe aty gjithkusht shef pastaj edhe vijmësinë e një historie, shef se si historia ka evoluu nga viti në vit, se si ka ardhur deri në këto momente, çfarë gjëra janë për dorë dhe sa të bukura janë. Futesh te aparatet fotografik, mahnitesh me atë që ka filluar me një aparat që është krejt i thjeshtë edhe mbrin ndër aparatet më sofistikuame. Futesh te dhoma tjetër, shef armë gjitha llojeve, apo futesh diku tjetër që shef, do të thënë ka kaq shumë sa vërtet mahnitesh në kjo mrekulli, po nga ky person, nga ky person që ka arrit të grumbulloj brenda vetes, brenda shtëpisë kaq shumë gjëra. Prandaj uroj që dikush
t'ja mërë gishtin kokës edhe tot po, ja vlen. Ashtë hera e dy që vizitoj këtë muzeun e Malcis edhe unë edhe më na pyetën bile, ata që se kanë pa le të vinë ta shohin, ta vizitojnë muzeun. Unë thash do të vi prap, megjithëse e kam pa do të vi prap. Këtu, domethënë sa herë vjen gjen prap gjëra që sepse duhet mendoj një javë që më i pa me imci gjërat, edhe sa herë të vish këtu thu kët, a thuaj kam pa herën e parë se kam pa. Unë habitem me një njeri në këtë moshë, kaq të pasionuar, kaq aktiv, kaq të gjallë, edhe nuk lollet kur më i shpjegu gjërat. Kjo është e habitshme, se si arrin ky njeri me jetu këtu mrena këtij muzeu, por mi gjitha du me vlerësu edhe grun e ti e jashtëzakonshme, që ka pas durim me i naj gjithmonë mbështetja kryesore e burrit saj për me kriju këtë muze, ku në fakt këtë duhet ta mbështesë të shteti, sepse kja është një vlerë kombëtare, ky muze është vlerë kombëtare. Edhe ky njeri që e donë kaq shumë kombin e vetë, është për t'u admiru, është për t'u vlerësu nga institucionet e shumë ma gjanë, dhe më thanë, duhet ta mam me vlerësu se si ky me aq kujdes, me aq dashni, me aq pasion, me aq përkushtim, ka arrit me majt, me vite tana këtë muzet jashtë zakonshëm. Ne si grup u knaqem edhe tashti po bisedojmë me Shtjefnin aty edhe kolekte mi po bisedojnë dhe si kë burë ka që zoti, ka që i zgjuar, nuk lollet asë njëherë të i spjegu ka vite e vite, në është adhe ditë për ditë i vinë njerës që e vizitojnë edhe asë njëherë nuk lollet me folë për pasionin e ti, për dashnin, për kombin. Unë jam shumë e befasu me gjithmonë sa herë vinë moshën 86 vjeqare, me kanë ka që i këthjelt, ka që pasional, kja është shumë e habitshme. Si që se këtë pra, do të fjalë për dy të moshuar, dhe me vite këto betëm pra në harretës nëse nuk merë në mikëshyrje të dikuj, janë gjithashtu disa nga gjërat të cilat të pleziri nuk i nje. Si më ndoni se të ishte zgjedhja me ideale, më ndoni se përveç institucioneve të cilat e ceket vëndës du të kyqën e vato nga shteti jam, pasi që bëtë fjalë për një kulturë shqiptare? Po, është e drejtë kjo që i thoni, jo duhet edhe shteti shqiptar të kushtojnë vëmendje këtij njeriu dhe këtij çiftit të moshumsh, edhe këti, sidomos këti muzeu ka qëtë veçantë, edhe sepse vetë një shtet ka rrezik që nuk e ka këtë muze, vetë shteti. E jo ma kë një burë vetëm për i pasionit, sepse kë edhe vizitor që vinë këtu me vizitu, vinë krejtë thjesht falas, edhe i pretë edhe ka një, ashtë një burë me një zemër ka qëtë madhe dhe shumë mikëpritës. Qëfar ju ka pëlqyer konkretisht ju më së shumtin, ndoshta nga këto që ka këtu mbranda, që ndoshta edhe nuk keni qenë vetë në DNA se për qëfar ka shërbyer shumë vite më përpara? Ka diçka që ka lënë përshtatje? Është shumë e vështirë ti ndash, sepse të gjitha kanë atë veçantën e vetë, të gjitha janë shumë interesante, të gjitha tregojnë një pjesë të historisë së popullit shqiptar, por mua më pëlqen ajo, domethënë kalimi i brezave, qysh te djepi, te fëmia i vogël, te adoleshenti, te çifti edhe te pleqnia, janë gjitha fazat e jetës përfshima aty që janë afër u gjakut edhe aty edhe më pëlqen shumë edhe më shkon mendja te Migjeni i Madh kur rrethohen tonë aty te zjarri dhe kur ngrihet ai fëmia i vogël që ngrihet e bashkëtatore.